Chabona ma shipes! Listen, happy Independence Day for all Albanians out there. It's a great day to remember today because today is the day that we were freed. Shout out to the mandem that freed us. But yeah, guys, today I thought I'll do something different. Poboje mi video si quhet. What makes Albanians Albanian? If you all join at si bojnë shqiptar, it's me kanë si shqiptar. You know what I'm saying? Like, that, si na... So now, boy, more dalu pre boots. Okay, so this should be very interesting. I've written a couple notes down. So guys, let's get straight into this. E para, unë se kuptej këtë gjo, si rinë shqiptarët në kafe tanë ditën, I swear, tanë ditën rinë, bro, like, nuk e shop të pënu ku jam shqipni. Edhe këto, bile, rinë pun atje në kafe tanë ditën, e prap kanë lek për me ble kafe të zjejetin, ku i morin lek, a pënujnë gjo. Për është dhe ditë, një të në shqipni, si jam kanë, prejnë sabah, they're in dark. E dyta, ashtë i cop tok atë, si kanë përsh do familje. Tash njëja tok e ban ton ficin më ra për një tok, okej? Okay? Si që menë në këta njëzë për i tok, mërmen. Jo po më kalon baba, jo po du me shqit, ma se shit, mërmen. Se ta kalon baba, ma zban me shqit, ma nep mu. Po se po da nap ty, ku më në me shqit për vedi. Jo po sa mirë me shqit, a haram. Zia jetën, vla. Për i tok, come on, man, we're better than this. But that's what stands out, you know? Na shqiptar, i këtë pun kana, tok dana. E treta, na shqiptar, kana qef me kriju familje. Po kana qef me kriju familje pak shumë, you know what I'm saying? Kana tona ta cousins, tona ta kushi. Nuk djetë keke i gjavë, edhe kja nal ty, për mu liu me i vajzë, ose vajzë mu liu me i djallë, se del gjavë, edhe kja është e shtira për një shqiptar. Zakonisht na qyrim një të, ka lagja jun, nuk i hapëm sytë në lagja tjera, se jena comfortable ku jena atë, për ta dalim gjavë. So kujdesni, për të një nanën e babën, numër 4. Në Shqipni nuk dek prej unit hiq, pse ta më, në gjyshet. Gjyshet nona, bojnë me zërd vlo. Nuk dhe me hangra, gëtëzë me i thonë zdu. Ta merë buken da fut go e shlop. Gëtëzë thuj zdu. Ja me nënë hasi s'ki hangër gja. A dënë ma, ta shërë herë, ta shërë. Come on, man. Number 5. Now, na shqiptarët ka na qef më mu hap. Në gjithë dëlloj mënyre. Po një mënyrë si mban me qesh mu. Okej? Okay? I kur thujnë, ku e ka në vogullë në kam nënë me hangër. Unë ta kam shi bëthen. Unë kam la. Unë kam qunë shkullë. Unë kam bo këtë, unë kam bo atë. Okej, mërmen, atë kam pyjtë unë për me më bo, ti vetë këtë është me më bo. Pse me përmen, zia jetë e jam kanë fmi, ku kam ditë vetë? O, falem dretë se mi ki bo e ta gjona, po, come on, man. Me përmen të shepara. Okej, I respect you, thank you very much. O, etë tash, shko banja tjetërit, se jam rritë. Numër 6, tash. Tash, shqiptarët, bojmë holiday, po bojmë veç një herë në vitë atë në verë. Shkojmë dhe për plajë, gjona. Në gena si ta, tjashmit, si shkojnë holidays për Christmas, për Easter, për kështu. Qa bojmë na? Rrimë shpi? Shofim Big Brother atë. Ahaha, ka lezet. Një na fut qefni, Big Brother, zia jetëm kom, kard dirë të më kard. Hajmë njërë të fasule, dë groshnë atë, kështeja, rrimë të druni. Ma në gjamë më mjë skapë, me thonë drejten. Shqiptarët, puro shqiptarën, shtu jana. Ata tash si kanë qef me mu duk pretty në Instagram me gjana, me në lanë me ditë se kanë ikë në Dubai atë isha. Dhe unë iku nesër në Dubai, po pse? Iku nesër, vajlesh, mi iku le cut. Ok, experience, po një herë, alright, that's fine. Dë tre herë, ok, jam të ikë Dubai, jam të ikë, fuck off, mërë men. Number 7. Për është do familje shqiptarë, e kanë një të agjë, o një të dajë, se a dzinë jetën të pi raki. Alkohol raki, qa do tjetë, për raki. E qëfë se se ke një të dajë agjë, ti si e shqiptarë, vla. Ti je adopted prej diku tjetër, se si e shqiptar. That's all I'm saying. Ma një tag kushinit, si e ka babën si pin rakishum, ose agjen si pin rakishum, ose dajen si pin rakishum. Ma një tag, lene me dit. But yeah, guys, these are the 7 things that I think makes Albanians Albanian. And I thought I'd bring it out today, Albanians Independent Day, you know, share some love with you guys. And yeah, if you like the video, subscribe and share with your friends. And I'll be back soon. Peace.